Komenton Kur'anin ashtu qysh lexon. Po ajo pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë le t'ja pregatit veti venin në xhehenem. Po ai ka me shku në xhehenem se ka bë marrëdhënie me fëmijën 9 vjeç. E me gruan e djalit vet. Po në qiell Biblia thot. Po unë edhe unë edhe unë edhe Nëse Muhamedin qiell. Po mos bërtet o zotri. Mos bërtet se s'është e vërtet. Se vallahi. Ka marrëdhënie me vajzën 9 vjeç. Vallahi të kishe po ti. E thot Buhariu, e thot Abu Davudi, e thot Aisha, Kom ja, s'po m'leni, mu do të me ndërprej. Sikur ti të kishe po. Pse s'po m'leni mu me bo pyetje, burrë. Unë kjo është emisioni jam, mund të me bo pyetje. Jo s'po leni. Pati. Edhe ta kishe dëgjuar. Po ta isha, e ka pa isha. Po ja kishe dhon çikën ti. E ja kishe dhon motrën. Çikën 9 vjeç me bë marrëdhënie. Po, A ja kishe dhon ti çikën 9 vjeç me bë marrëdhënie. Po vallahi, me pa ditë që është i dërguar i Allahut ti. Që edhe Bibla flet. Vajzën e motra. Kqyre çka islami. A po çka është islami? Po, po ti për regjia, po ti për çdo ditë priftat tu nëpër kisha i dhunojnë fëmijë. Pa si Muhamedi ata kundra një ata i futi më në burg. Priftat e tu për çdo ditë. Për çdo ditë i dhunojnë, i dhunojnë fëmijë nëpër kisha. A po m'leni ta bëj se deshta më ja boni. Po jo. S'ka debat këtu. Ja, deshta më ja boni pyetje. Nuk ka ardhur këtu me bo debat. Po debat jo. Po debat po gë. Unë deshta më ta bëj. Ti ke ardhur këtu, Ti ke ardhur këtu me diktat. Me demaskua islamin. Po, Muhamedi ka po s'mund e demaskua ti, o zotri. Ani de ka bo, ani de në rregull, që po ta bëj në pyetje. Po ku ka? Flitet për veç pak, e, a ka mundsi, e, o, unë e brem të lësh. Ku ka në botë, ti zotri, ku ka në botë, një shtet, një shtet, 90% musliman, E ka kish, shembull po bëj si xhami o bo kish. Ku ka? Po them autokton po katolik. O zotri, nëse po ti je shqiptar, par turk a ke shqiptar. Po ti o zotri, Anglia. A po m'leni ta bëj pyetje se tani më keni çit pi. Anglia si është. Tani më çit pi 10%. Regjia, veç pak, tani më çit pi Po nalë më herë, s'ka problem hiç. Po. S'ka debat tu. Flitet për Amnonin dhe Tamarën. Anglia si 90% pjesa dërmuese tu po që s'ka gjon krishterizëm të vërtet. Jënë bo xhamiat kishat po, janë bo. Kurani thotë se na jemi të vërtet. A po m'leni ta bëj qit pyetje? A po m'leni mi bo pyetje po, burr? A po merrni që urdhnoni merrni udhësh ju. Ja, ja, po s'ka kështu. Po pse pse Ja, ja, po asnjëri ta bëj pyetjen, përgjigjesh, ja bëj jo, pyetjen. Jo, unë, lutem, unë e po pyet. Nuk mund bëj, unë mund me i thon shikuesve veç natën e mirë. Ja, ja, ta bëj qit pyetje, të lutem, të lutem, 100 jo, herë të lutem. Po priti e burr, ta bëj pyetje. Amnoni dhe Tamara, Amnoni djali i mbretit David. Po, ky është njeri, ky ky është njeri që faktikisht. Kush din? Ti din? Pasha Zotin kurgja. Kurani thot se Biblia e vërtet, ti po thua s'ka gjë në të O, se, Inxhili, Inxhili i vërtet që ka ardhur unë e besoj. Okej. Unë e besoj. Ti kemi Po ti se de ki si mas Mateo, ti ki si mas Gjoni, si mas Mateo, si mas pak. Ulu, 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 ulu. Ai s'din me përgjigj. Ulu, ulu. Ulu, ulu. Kështu e ka, vllazën e motra. Jo, ulu. Jo, jo. Shemal sa. Lutem, mos rrokni, se kena orë më rrok. Çka po bën? Ju po thini shqiptaria po rrokni, a jeni shqiptarë burra jo, shtëpie? Është i papërshtatshëm. Po, po ulu, janë papërshtatshëm se s'po m'leni me bo pyetje. Po nervoz, shoku. Po s'po m'leni me bo pyetje, po ju lutem bre, a di shkon fjala e lutem burra. Po, po, qyre. Mu qeti po ulu, nuk është i argumenteve. Okej, ulu. Ulu, ulu, unë ti bëj pyetje të argumenteve. Ky ka ardhur shembull po bëj, po do të më pos pak respekt me humbë ka dalë më. Hoxh. Po. Aisha thot kom qenë vajzë 9 vjeç kur ka bë marrëdhënie seksuale me Muhamedin. Po ai vete, po, po prit ta përgjigj. Po plot more shqiptar, more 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 të them ashtu idiot. Po po plot more shqiptar në kish. Po çikën 3 vjeç. Po i shtjej më në burg. Në djep ja ka dhënë more çikën tjetrit ja ka dhënë. Jo bre, ja, në djep ja ka dhënë. Jo bre, jo bre, në burg. Jo. Po, lëj. O nervo, o ke nervoz qysh në fillim. Çik, çikën ja ka dhënë në djep shqiptarit, shqiptarit mere. Po çka po bën ju? U po lypi fakte. Ka mbet shtatzon, e ki gruan shtatzon e kom gruan shtatzon, që çka të lind mere ti. Atje do me folë, shë. Rri mër po ti s'ke njeri hiç të ki. Je më më. Njeri s'të ki hiç. Po lene more burr, thini jellë, e qyre edhe hoxha tjetër, hajde shoku tjetër. Po pra si morë me folë me qenën e këtu. Vllazën e motra, nuk janë mësua, nuk janë mësua me takua njerëz që duan me ba. Nëse ke njoft, nëse ke ditë që është si pisi, aty haram të koft. Sadri, pe maju programin derisa kthehet hoxha apo ja ti. Në shqiptari janë e kanë botës. Po po, do të marrë me mesazhe me thonë. Ku marr me fakte. Ani dush me thonë mesazhe jo, marr. Po jo, qyre, që çka thotë atje, me fakte. Me fakte. Ani jo, di si thotë po unë thotë se ekziston mbreti Fistinius, thotë libra islame, libra islame. Dun me fakte. Të kisha lut, në tokën qill, më unë i burrë se po ma prish emisionin. S'po prishet, ky ka me ja, emisioni më i mirë. Po, e di unë që kam Ky ka me emisioni më i mirë. A po m'lini mua ta shpjegoj? Erdh hotrit. Të lutem, të lutem, të lutem 100 euro. Unë ja bëj pyetje. Unë po kërkoj fakte shoku. Okej, po lëre të fol, ti s'pe lë me fol. O kry. Urno zotri. A thot, a thot Buhariu jo, se ka qenë jo, nga vjetë isha kur ka bë Unë jam me bo pyetje, jo ti. Unë jam bëj pyetje. A, a po bjellë disa me të një mua shoko. Jo bre, se më duket kja ki ranë siklet krejt stafi. O jo bre, se s'kom ranë siklet, unë. Se s'unë s'bi siklet me po, kërkon. Po, po ja bëj pyetje, ky tha, ky më tha idiot po, jo se rrej. Pyetjen, jo të pyetjen. Unë ja bëj pyetjen. As ti këti Na kje më në debat. A po më gëni mu mi po pyetjet a pi bëni ju? Po s'më qeni pi vetës. Edhe një herë po të thom Sadri. Edhe një herë ndërhyn që shtu, unë e qohna. Po kjo debat, hoxhë. Po jo, jo, po pret, po ti s'po le me ndërhy me fol, apo. Po i thom. Po jo bre, po s'është debat, ti s'po le me fol. A ja bëna pyetjen? Po jo bre ti pyetjen. Përgjigj pyetjen. O jo, e, unë ja bëj pyetjen o burr. A ma mos mos më çarni burr. Unë jam për pyetje këtë si ne as te as ajo s'kërkon. Po na jemi në debat. Po, po, ti je moderator sa më sa di. Nuk jam moderator, unë jam moderator. Je nervozuar edhe ti, edhe ti. O jam nervozuar me të dyve burr. Lem ta bëj pyetjen o burr, si do më. O lem ta bëj pyetjen o vëlla. Qetësoju. Po s'po qetësohesh edhe ti. O zemër i të më Ky tha se jam idiot e se rrej. A thot Aisha, kom qenë vajzë 6 vjeç, E 9 vjeç ka ba marrëdhanie profeti me mua. Që unë njëjtën pyetje. Te Muslimi te Davudi. Urno. Okej, prit. Urno. Unë ja bëj pyetjen, të njëjtën, që kom ja bo hoxhës. Urno. Sadri. Nuk është ky njeri për debat. Unë ta bëj pyetje, po më leje. Jo, se kom ban pyetje. Nuk është ky njeri i debatit. Ky është njeri i konflikteve. Po unë nuk jepi. Unë nuk jepi. Lere ta bëj hoxha një mesazh edhe në te se vazhdojmë në te. Ky është njeri ja bona pyetjen burr, se më tha idiot se rrej. Ku po rrej? Po e thot 100% gjithçka. E thot Buhariu, po lebre Abu Davudi, Muslimi. Zvije marrë 1 miliard. E ka martua Muhamedi Zejnebi, 1 miliard, 1 miliard e 700 mijë muslimanë në botë, po rrejnë ti po kallzon drejt, a? Zotri, ata i kanë mashtrua njerëzit si ju. Po bre, jepni një mesazh, o hoxhë, një mesazh. O shoq, a po m'le, o Fidan. Çfarë mesazhi me dhonë me këto kur ky ndërhyn? Ani dhe një mesazh, jo s'ndërhyn, o s'ndërhyn o hoxhë. O shoq. O veç një mesazh e se del keq, gë mua. Një mesazh, jep, ky s'ndërhyn, ja po i për. Mesazhi po. u bom hor se po. bota po. edhe nuk kanë hallku vesh edhe mendje me ndër, me ndigju njerëz çmend. Po, hajde, ul. Hallku duhen me ndigju argumente, me fol qetë. Zotri, një psua me ba ligjërata në xhamia. Po lere përgjigje të burr, ti pja Po s'pi le me përgjigj njerin. Po pe po burr se ata në Po ti po thë shka uje po fol me. Je po urë fol. Me atë njerëzve. Po, ti le njerin në fol. Po ti hoxhën tjetër, se ai të koj. Jo, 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 s'është hoxha. Edhe një herë po them ju Sadri. Ai po veç një mesazh edhe. Po çfarë çfarë mesazhi më dhon? Mos fol. Çfarë mesazhi më? Çfarë do të thosh çfarë dush mesazh? Ja, Wallahi po s'jam mshil gojën me izeler. Po. Jo, burr, ja, ja, nuk është dialogu. Ej, është pa përshtatshëm. Sadri, Sadri, pe mbylli gojën në të foli. Se janë mësuar kështu me i dëgjua njerëzit si deljet. Urnoni. S'ki nevojë më streso. Tu kisha lut mos fol. Hmm. Jesh mos e mshel gojën, mos fol. Hajde unë. Unë ta bëj pyetjen e njëjtë. Unë kom ja bo, ti ju, unë. Ti thuj banja që të pyet një bëj. I ni ba, i ni mësua me ba ligjërate, mos Që ja nis me fol, po vazhdo me fol. Mos fol dhot të përgjigjesh. Po pse më ke thirr këtu? Mos se s'kum vetë ty, kur të veti ty ti fol. Po jo nuk ka, debata mes dy njerëzve. A po që nuk ndalë, ule, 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 mos mos e ktheni si ne, s'është më mirë. Ja, mama, ki pak drejt. Në foli djalë. Ja, ja, mama. Hajde, unë ja bëna pyetjen, ti s'do me përgjigj. Ja bën unë ja bëj pyetjen. Çe tash? Hajde, a shkojmë regjia. Njëjtën pyetje ja bëj. Pse ke ndalua programin ti? Pse asi? Pse shkoi po. regjia? A jem regjia? A nuk aty më inçizua kjo? Po. A jem regjia? A ty më inçizua kjo sot? Po, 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 të jem të U dua çdo pjesë të kësaj me kënë program. Ja, po. apo është?